Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve, së bashku me Bankën Botërore, kanë dizajnuar një skem të re të asistencës sociale e cila bazohet në test të varfërisë, siguron barazi të plot për të gjithë dhe nxit punësim formal, e pilotimin e së cilës po e fillojmë sot. Kjo skem që po prezantojmë, heq diskriminimin dhe shtysat e gabuara që kanë qenë të instaluara në skemën aktuale. Kjo skem bën vlerësim të varfërisë për secilën familje dhe siguron që ato familje të cilat janë të varfra do të mbështeten nga qeveria pa marrë parasysh moshën e fëmijës. Skema e re gjithashtu është ndërtuar mbi nxitjet e duhura, mbi mekanizma të cilat sigurojnë aktivizim të përfituesve të skemës në tregun e punës dhe punësimin formal të tyre. Andaj, qysh nga kjo moment, se cila familje në Republikën tonë, e cila ka të ardhura më të ulta se 100 euro për antar për muaj, mund të qaset në e-Kosova dhe të aplikoj për të bërë pjesë e pilotimit të skemës reformuar të asistencës sociale. Mënyra se si është dizajnu mekanizmi, është ja tillë që nuk merë parasysh nevojen për të pasur fëmijën në 5 vjeç, mirë po i trajton në antarët e familjes si, apo i kategorizën si antarët familjes që mund të punojnë, apo si antarët familjes që nuk mund të punojnë, pra nuk aktivizohen. Dhe ata që nuk mund të punojnë, pra janë si kategori personat të cilet pra mund të jenë prind të vetëm dhe që kanë fëmijën në moshën 18 vjeçare, nuk konsiderohet që nuk mund të punojnë, personi me aftësi të kufizuar i vlerësuar nga komisioni mjekësor si pa aftë për punë, personi që kujdeset për një fëmijë me aftësi të kufizuar ose antar të familjes me aftësi të kufizuara, personi që është në arsim të vazhdueshëm deri në moshën 26 vjeç, gra gjatë shtatzënisë deri në periudhën e përcaktuar në ligjin për katës të punës për pushimin e leonisë, njëri nga prindrit që kujdeset për fëmijën deri në moshën 12 muajshe, antarët e familjes në moshën 18 vjeç ose personat mbi moshën 65 vjeç, dhe të gjithë antarët pra të tjerë që për një arsye apo tjetër konsiderohen që mund të mos jenë të aftë për punë, pra këta persona llogaritën apo kategorizohen që nuk mund të aktivizohen dhe nuk kërkohet nga ta. Përndryshe të gjithë të tjerët do duhet dhe do të trajtohen edhe në bashkëpunim me agjencinë e punës si persona të cilët janë në kërkim të një vendi pune dhe do të ofrohen trajnime apo vende pune të ndryshme. Pra do të bëhet bashkëdyzimi me agjencinë e punës në mënyrë që këto familjet mos mbeten si familje pra në mbështetje permanente nga asistenca sociale, pensionet individuale, kursimeve dhe pensionet suplementare, të ardhurat nga grantet dhe subvencionet në nivel qendror dhe komunal, dhe të gjitha të ardhurat nga skemat sociale si shtesat e fëmijëve dhe pagesat për pushimin e leonisë. Në llogaritje nuk hyn pensionet e personave me aftësi të kufizuara, pagesat sipas ligjit për mbështetje materiale për fëmijët e për familjet e fëmijëve me aftësi të kufizuara të përhershme, pensionet për paraplegjik të traplegjik të verbrit, pagesat për strehim familjar, pagesat dhe shtesat e dhëna si pjesë e masave aktive të tregut punës dhe mbështetja apo subvencionimi për shërbimin e kujdesit për fëmijët. Do më thonë, këto të ardhura nuk përfshihen tek llogaritja. Dhe kur mbledhen gjitha të ardhurat e llogaritshme, pra nga paga, pensionet, shitja pronës, qirat e tjera, fillimisht, pra testi i parë duhet që në mënyrë që të kualifikohet familja, duhet të rezultoj që familja për antarët merë më pak se 100 euro në muaj. Pra që të vazhdoj më tutje në hapat e aplikimit, sepse për ndryshe qysh këtu ndërprehet dhe nuk shkon trajtimi aplikimit më tutje. Pastaj, pas testit të ardhurave, vjen edhe testi i pasurisë, edhe këtu pra për familjen do të bëhet vlerësimi i gjitha aseteve pasurisë që ka në vendin si pasuri dhe si pronë në Republikën e Kosovës dhe këtu hyn vlera kumulative gjitha pronave të paluqme dhe të luqme e cila pra duhet jetë në vlerën 100.000 euro si tërsi në mënyrë që të kalohet edhe më tutje. Pas kësaj është edhe testi i mjeteve financiare të parafërta ku mbështetet në informacionet si që është madhësia familjes, nivelli arsimor, disponueshmëria e ujit të rrjedhshëm dhe të nxehtë, prënësia automjeteve, qasja në internet, telefonia, e gjërat të tjera të cilat japin indikacione rreth gjendjes materiale apo standardit jetësor të familjes. Pas kësaj, nëse edhe ky test kalon, pastaj vije tek vizitat në teren, të cilat do të bëhen pra nga
antartë e QPS-ve, Qendra për Punë Sociale, në komunën ku banojnë, dhe pas vizitës në teren, Komisioni në Ministrinë e Financave e bën verifikimin pse të